bashkë me ata siguracioneve, zbuluan dhe i vërtetuan që ai nuk ishte psuar dëm në aksident. Interesant, tani këtë duhet të të pyesja, mund të bëhet dot një skenimi tillë pa patur personin brenda kompanisë së siguracionit, apo është e vështirë? Shiko, unë mendoj se këtu nuk ka lidhje fare kompanie e sigurimeve. Nuk po flasë vetëm për këtë rast, flasë në përgjithsi. Nuk ka lidhje, jo, sepse këto skenime bëhen vetëm me njerëz, po themi, të besuar, mes dy shokësh, dy kolegësh, etjera, etjera, por thash dhe i herë, mundësia për të zbuluar është pothuajse 100%. Ja, kuptoj. Sepse, thash dhe i herë, në një aksident, mbetjet e një aksidenti janë të qarta dhe dinamika parafërsisht. Dhe në qoftë se ti do ta inskenosh, do të vi pastaj një punonjës i policisë rrugore që do të bëjë një skicë bazuar dhe në mbetjet që ka dëmtime mjetet dhe pastaj përcaktohet kjo. Pra unë do t'i rekomandoja të gjithëve largojuni kësaj rruge sepse nuk është e drejtë. Do të ishte më korrekte ai shikyr, ai djali që ka shpëtuar, fat i madh, por të merresh pastaj me atë dhe të gjende shkaqet pse i kishte ikur makina, se këtu jemi fillim të problemi i parë. E kuptoj. Pra kjo është ideja. Mashtrimi sigurimi, bine mashtrim sigurimi ka pas vull, kemi raste ku mjeti merret, shikohet, vlerësohet dhe një inxhinier, i cili është profesionist, nuk mund të thotë më njëherë që ky mjet është jashtë përdorimit ose anasjelltas, sepse ka elemente të mjetit për shkakun që dëmtojnë atë shkallë që nuk duhet riparohen. Për shkakun në Gjermani ekziston një term i tillë. Në qoftë të se... Si që makina ka marrë disa dëmtime të cilat edhe rikuper... Edhe... Shiko, në Gjermani ka një regull tillë. Në qoftë të se një makin, mbas një aksidenti, konsiderohet total shatin dhe thashtë Gjermanisht, pra totalisht e dëmtuar, ti mund të riparosh, mund të bësh, por ajo makin nuk regjistrohet më. Sepse ka dëmtime të kategorisë të tillë që nuk garantojnë më sigurin pasive dhe aktive të mjetit. Pra në këtë pikpamje, shikojnë të gjitha. Tek neve, kjo lloj tolerance ekziston dhe mund të ketë dhe, dhe abuzime. Por ne duhet të jemi korrekt, pra dhe kompanitë e sigurimeve dhe ne ekspertët vlerësues dhe vetë drejtuesit e mjeteve. Pra të jenë të ndërgjegjshëm që të mos kërkojnë më shumë se ç'japin, se prapë un jam për pjesën e siguracionit, ne ende nuk paguajmë, të shikojmë si do funksionojë bonus malus në janar, po. Unë nuk jam shumë optimist. Sa? Po nuk jam optimist shumë për arsye sepse... Na bëj vetëm një përmbledhje çfarë do të, si do të interpretohet bonus malus. Po pra, bonus malus me dy fjalë është kjo. Unë që kam 30 vjet dhe nuk kam bërë asnjë lloj aksidenti, po? Duhet kem një siguracion minimal, po? Sepse jam i garantuar që nuk bëj. E dhe qartë. Një tjetër që ka bërë vetëm në vitin 2024, mbi 5 aksidente, po? Duhet penalizohet me shkallën shumë të lartë. Që ka qenë shkaktar, shiko, apo... Shkaktar. Që ka qenë shkaktar. Dhe mbi të gjitha, sepse unë pasha të skemën që ishte ndërtuar, diferencat midis njërit dhe tjetrit ishin kaq të vogla sa që ishin të pandjeshme. Dhe në këtë pikpamje prandaj them që nuk do funksionoj shumë. Unë mbaj mend personalisht në 1900... Po kjo është një lloj gjobe më shumë bonus malus jo, apo nuk është gjobë. Nuk është një gjobë. Kjo, ne mendojmë për ndihmë, okay. Për ne që sillemi mirë në rrugë. Pra sa më mirë të sillemi, aq më mirë do sillet siguracioni me ne. E kuptoj. Në vitin 1983 më ka pas bërë përshtypje në Gjermani, pa? Kur një miku tim, kompani e sigurimeve i dhuroi një kreher. Kreher për të krehur. Dhe ne pyetëm ç'është kjo? Ai ndërkohë tullac. Jo, s'ka lidhje. Ai më tha që vitin që kaloi tha nuk bëra asnjë aksident. Nuk i kam shkaktuar. Pra ka një lloj, pra kjo është një simbolikisht ka një vlerësim. Është një lloj bonusi i vlerësuar. Po të shikojmë si do funksionojë dhe pastaj mund të flasim prapë. Po patjetër që do takohemi nëse nuk është era e fundit që do të flasim bashkë, po. Megjithatë tek sjellja që zakonisht qytetarët kanë në një rast aksidenti, edhe ata që e kanë shkaktuar dhe ata të cilët janë pjesë ose janë dëmtuar, shumë shkur, po. Dua ta kuptoj, din sillë? Pikërisht. E kanë kuptuar vërtet? Këtë nuk e din. Pikërisht, pra, këtu është fillimi i punës. Në momentin e parë njëherë... Pra dhe... cilat janë shqetësimet që ty si ekspert, kur shkon në një vend, ngre një pyetje dhe të përgjigjet personin që e ka shkaktuar ose tjetri? Dhe... Përjashtojmë rastin kur kemi lëndime. Pa tjetër, sepse pa tjetër. Lëndimet janë një kategori komplet tjetër. Flasim në situata ku është edhe ajo letra që kemi me vete, që den 30.000 lekë të reja, mund të bëhet edhe me marrëveshje. Por, në momentin e parë, duhet i lënë mjetet ashtu si që ka ndodhur ngjarja. Pra lër timonin edhe dil. Të mos lëvizin asnjë centimetër, jo më metër, sepse ndikon. Dhe në qoftë se e zgjidhin me njëri tjetrin, dhe kjo ka dhe atë dashamirësinë ose njohuri drejt se si e ngjet makinën, nëse nuk e zgjidhin, lajmërojnë policinë dhe të vi dhe e zgjidh në moment. Por ama vet nuk duhet lëvizni asnjë metër, sepse kjo mund të shkaktoj dyshime pastaj për dinamikën e aksidentit. Momenti i parë është ky,
dokumentat do t'i bësh gati, se do vi punonjësi policisë që do plotësoj ato, dhe pastaj vazhdon procedura. Po, i pari moment është kjo, pra, për shqyr që ka vetëm dëme materiale, të jemi sa më të qetë dhe të mos humbasim në asnjë moment atë. Dhe të harojmë telefonin, të marrim të njëjtorin andaj këtej, sepse dhe atyre ju krijon një problematik tjetër, duke ardhur 4-5 makina një hershi për të parë këtë aksident, krijojmë edhe atë trafikun që po themi. Pra në këtë pikpamje dy njerëz, sepse mbi 18 vjeç që marrim lejen e drejtimit, presupozojmë që jemi të përgjegjshëm e tjera. Dhe kjo është një rrugë që them unë për ta zgjidhur momentin e parë. Pastaj, mentaliteti jonë shqiptar ka një problematik tjetër, që është një tematik komplet tjetër. Da, diskutojmë, por ne nuk është era e fundit që të takohemi bashkë. Komplet tjetër. Faleminderit shumë që ishe gjithmonë, ishim me ekspertin Hasho, Fatmir Hasho, që na sjell gjithmonë paktën panoramën e sigurisë. Ndërgjegjsojmë edhe bëjmë edhe një zbërthim të këtyre ngjarjeve të aktualitetit. Do të shkojmë pas pak